Gradeci mirëpriti këtë fundjavë Mokran Fest, një aktivitet që promovon traditat dhe kulinarinë e zonës. Vizitorët e shumtë bashkuan festës në Podgozhan, në vendlinjen e vëllezërve Zografi dhe patriotes Maro Mokra, zonë me monumente natyre dhe kulture. Shoqëruar me gatimet tradicionale të zonës, bira korça dhe shija e re, Gold by Korça ishte mbretëresha e festës. Kalojmë shumë bukur, jemi në zonën tonë, po shijojmë birën korça. Bira korça ka vlera, është në 1978-ës. Shumë e mirë. Po kënaqemi kanë ardhur nga tërë zonat të Mokrës, poshtë mes e Cipres bashkë. Shumë e mirë, cilësi shumë të lartë. Na pëlqen shumë. Vizitorët festuan me pjenë e tyre më të dashur, birën korça, për të cilën thonë se ndjen krenari pasi e kanë gjetur edhe për te oqeanit. Është e mrekullueshme, brillante bira korça. E mrekullueshme, e kam shijuar edhe në Amerikë dhe jam ndjen krenar. Që bira korça shkon deri në Amerikë. Birën korça pim nga hera. Është më e mira nga të tëra. Shija e saj është super. Zona e Mokrës është e njohur për njerëzit bujar dhe mikpritës, me fshatra mjaft të bukur për rreth dhe mulli i Mokrë ndaj dhe natyra kësaj feste, i përshtatet edhe anvisave të cilat morën pjesë nëpërmjet një panairi. Pjesë e festës ishte edhe një ekspozitë dokumentare mjaft interesante me materiale që u shfaqën për herë të parë nga studiuesi Iledian Zeqollari, duke shplurosur një pjesë të mirë të historisë së zonës.